Partitë politike po dojnë me vjedh. Këto struktura asnjëherë nuk janë disiplinu. Skeneri është një tool, është një mekanizëm i fundit i cili zgjidh një problem, por nuk e zgjidh problemin e parë kulturor, të cilën e kena mbrana krejt partive politike. Partitë politike po dojnë me vjedh. Mrena partive ka struktura që po dojnë me vjedh, që këto struktura asnjëherë nuk janë disiplinu, asnjëherë nuk janë largu dhe në vazhdimsi janë promovu. Pra na vjedhjen mrena partisë kena mekanizëm që njerëzit e fuqishëm që kanë parë, që kanë influencë me hyp përpara dhe me shkelat atje. Po kjo bëhet edhe mrena partive politike. Këtë vjedhje kemi të konstatuar në vazhdimsi krejt zgjedhjet dhe në mrena partive, kryetarët e partive, kryesitë e partive asnjëherë nuk e kanë disiplinu me mekanizmat e vet asnjë antar të vet. Kallëzëm që ka ndodhur në LDK në shkurt. Ka ndodhur kurrë. Jo në marrë vesh, po që kena me vazhdu ketë në rregull. Jo ka pas ndonjëherë që kanë lyp llogaridhënia. Gjithmonë llogaridhënia, shkon në raport me një pozicion tjetër, e merr një pozitë, e shuk edhe përfundon këtë punë. Pse po e them këto? Na kemi problem kulturor në këtë rast dhe kemi shumë vrima të tjera të cilat na duhet mi adresu. Pra kemi diasporën. Dhe kërkush nuk i nalë diasporën me mbledh më një dhomë dhe krejt kolektivisht me votu, mi shti votat në zarf edhe mi dërgu. Dhe kjo është një problem shumë i madh edhe juridik, për shkak se nuk mundesh me shku me buhetimin në Gjermani, se s'ki kompetencë. Do të me bëni farë bashkëpunimi me autoritetet gjermane atje, dhe në asnjë formë ti s'mundesh me nxona. Çfarë vjedhjen diasporë edhe pse është zbuluar rrjedhja e të dhonave në me disa flet votime etj në 2019 nëse nuk gaboj ndodh. Kjo, po tash është e pamundur ti me shku me masat më shefta me filmu që. Kështu ka, më thonë se ti po ma kallzon një anë tërë të kulturës tonë, kena njerëz që dojnë me vjedh. Unë po ta kallzoj ana e ndritur është që megjithatë kena njerëz që kallzojnë. Qa që jena komuniteti vogël, sa s'munësh me vjedh pa të pa dikush e pa të kallzu dikush. Problemi është që hajnia po ndodh, na pe vujmë impakti, na po kemi deputet të cilët zgjidhen të marrë vota të abuzume, zgjidhen të i keqpërdor fondet publike për me mbrimi marrë vota. Për shembull që tu Prizren, nëse ka fitu ky fita Paqarizi, që se njofën ai s'ka fitu, pa i ka marrë fuqi politike dhe këto duhet me e kuptu, sepse në diskutim po ndodh një farë elementit, një farë, okej se ky s'ko ka bo deputet. Po ky s'është bo deputet. Po ky njeri kur të folë në PDK, ky folë me 11.000 vota, nuk folë me 5.000. Ndrysh është mi shku të kryetari partisë dhe mi thonë, unë e pej Prizrenit ti kom përu 11.000, edhe tash do të me më dhonë diçka. Ndrysh është pa marrë parasysh ki hija jo. Plus kje dëmton. Nuk ka kjo standard. Është në raport me vota jo. Na e dim që është ndërtohet diskutimi me partive politike, që është ndërtohet posta, që është hyjet në listë të partisë, sepse edhe me hyjnë listë është privilegj.